Sotash që bëjm një këngë, që plotësojm dëshirën Lila Studio që mi kanë drejtuar. Faleminderit shumë Lila, edhe ta përshëndesim Lilën, edhe shkoni bëni follow këtu në TikTok, shkoni bëni follow në Instagram, ka ajo, edhe ka pas shumë qejf, për herë më ka shkruaj që ja këndoj vllain atë këngën fakultet. Ju e keni shumë qejf edhe shtaj, po dhe bëj pak ndryshe. Dhe këndoj ndryshe të shof si të dale. E morë qënë në valona, ga shkoj në fakultet, i ka pëjk për kalla prej një një gjep, ja ka gjithë dashnori e vete e në nokja jep, ma djerë mi dashnore të hargjiti jo, sa ta sosi shkollën dvaj do t'lipi jo. Ma djerë mi dashnore të mbushi me boj, sa ta sosi shkollën në shkuzi do t'i qoj. Ma djerë mi dashnore të mbushi me boj, sa ta sosi shkollën në shkuzi do t'i qoj. E kënova pak në drejshe, nuk e di ishte, ndoshta ju përqen, ndoshta ju përshëndesë.